Bashkia Përmeti do të rikthejë në identitet Pallatin e Kulturës në Infrashi, e cila për 16 vitet e fundit ka shërbyer për ortodokset e qytetit si një objekt kulti për kryerjen e meshave fetare. Një projekt po hartohet nga Bashkia Përmetit, ndërsa kreu i këtij institucioni, Gilberto Jaçe, thotë se Pallati i Kulturës do të jetë unikal në llojin e tij, pasi në të priten të ndërthuren të gjitha gjinitë e kulturës, traditës dhe elementeve të tjerë, identifikues folklorik të Trevës së Përmetit. Ai objekt do të kthehet shërbimit për gjithë qytetarët e qytetit të Përmetit. Si bazë, sigurisht do të funksionojë një sallë multifunksionale, cila do shbej për shfaqje të ndryshme, për edhe aktivitete të ndryshme kulturore. Ne jemi duke grumbulluar të gjitha të dhënat e mundshme për çka ky objekt në fakt do të jetë për vitet e ardhshme dhe do të përfshijë një muzet plot të vëllezërve Frashëri, unik në rolin e në llojin e vet. Pronësia e kësaj godine në muajin gusht të këtij viti u shndërrua në një objekt konflikti mes qeverisë vendore dhe klerit lokal ortodoks, duke shoqëruar me përplasje mes policisë private dhe priftërinjve.